Të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion Lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Dosja për ish ministrin Tahiri dhe për ish drejtorin e policisë të Vlorës, Jael Dëçela, u diskutua në gjykatë. Ish polici nga Aratia kërkon që afatet e hetimit të mos zgjaten, por sot në gjykatë është diskutuar kërkesa e ish ministrit Tahiri për mos zgjatjen e afateve të hetimit dhe në fund është pranuar. Për vendimin e gjykatës që uli dënimin e Dritan Dajtit nga burgimi i përjetshëm në 25 vite, reagoi sot dhe presidenti i Republikës. Ai tha se prokuroria duhet të hetojë, ndërkohë para kryeministrisë protestuan ish policët, të cilët e cilësojnë absurd vendimin që u dha për personin që akuzohet se vrau 4 oficerë policie. Çmimet e fruta perimeve në Tiranë janë të larta për shkak të situatës monopol që është krijuar në tregun e shumicës. Kjo është vërtetuar edhe nga autoriteti i konkurrencës që e gjobiti kompaninë menaxhuese të tregut. Por i njëjti gjykatës që trajtoi këtë çështje dha 2 vendime të kundërta, por pasoi monopoli dhe çmimet e larta vijojnë. Këngëtarja nga Kosova Dua Lipa u shpall artistja më e mirë në ceremoninë e ndarjes së çmimeve Grammy. Këngëtarja 23 vjeçare mori edhe një tjetër Grammy në kategorinë Best Dance për kërcimin më të mirë në videoklip. E nominuar për titullin artistja më e mirë ishte edhe shqiptarja tjetër, Bebe Rexha. Njëjmë tani më gjërësisht. Dosja për ish ministrin Tahiri dhe për ish drejtorin e policisë të Vlorës, Jael Dëçela, u diskutua në gjykatë. Ish polici nga Aratia kërkon që afatet e hetimit të mos zgjaten, por sot në gjykatë është diskutuar kërkesa e ish ministrit Tahiri për mos zgjatjen e afateve të hetimit. Do të lidhemi tani me Anila Hoxhën që do të na njohë me detajet. Përshëndetje Anila, cilat ishin vendimet e gjykatës? Gjyqtarja e hetimit paraprak Liliana Baku, le të themi, i dha një fitore të pjesëshme ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, duke pranuar pjesërisht kërkesën e tij për moszgjatje të afatit të hetimor. Në një kohë që më herët prokuroria e krimeve të rënda dhe konkretisht 3 prokurorë, Dritan Prençi, Vladimir Mara dhe Aren Dëçela, kanë zgjatur hetimet deri në datën 17 prill. Gjykata e krimeve të rënda e ngushtoi këtë afat hetimor duke urdhëruar që brenda datës 10 mars prokuroria të shprehet me një vendim se çfarë do të bëjë për dosjen ndaj ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri dhe në mënyrë që në përfundim dhe brenda kësaj date të vendosë nëse do të pushojë hetimet apo do ta dërgojë këtë çështje në gjykatë. Ky afat në fakt shkurtohet mbas kërkesës së ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, i cili kundërshtoi zgjatjen e afateve hetimore. Ajo që dihet është se aktualisht prokurorët prej javësh po presin përgjigje nga Malizi në lidhje me një letër porosi që kanë përcjell autoriteteve malazeze për veprime hetimore në funksion të kësaj dosjeje. Por Sajmir Tahiri nga ana e tij këmbgul se këto veprime janë nul, përderisa nuk ka asgjë të re dhe konkrete për hetimin. Ndërkohë nga ana tjetër, po gjatë kësaj dite, gjyqtarja e hetimit paraprak Liliana Baku shqyrtoi edhe kërkesën e ish drejtorit të policisë së Vlorës, i cili ndodhet në Arati prej së paku 2 vitesh, edhe ai kundërshton zgjatjen e afateve hetimore, përfaqësohej në mungesë nga një nga avokatët e tij, ndërkohë që së bashku me të janë në kërkim edhe 2 zyrtarë të tjerë të policisë së Vlorës, gjithashtu në hetim për çështje trafiku dhe për dyshimet se kanë favorizuar një grup trafikantësh për të kultivuar kanabis sativa në territorin e Vlorës. Ndërkohë edhe ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri është në hetim prej 2 vitesh nga prokuroria e krimeve të rënda për dyshimet se ka kryer korrupsione, gjithashtu ka kryer edhe trafik ndërkombëtar të drogës. Dyshime këto që pritet të provohen, megjithse prokuroria le të themi ka ngelur peng të letër porosive përderisa gjatë vitit 2018 të vetmet veprime që ka kryer prokuroria e krimeve të rënda janë përgjigjet e marra kryesisht nga Italia për disa veprime hetimore, por dhe për faktin se në Katania nuk ka vepër penale dhe çështjet hetuar ndaj ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Në përfundim të seancës gjyqësore, e cila u zhvillua me dyert të mbyllura, ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri dha dhe një deklaratë për media, të cilën unë juftoj ta ndiqni. Unë kam fatin që të ndjej mbështetjen e gjithë njerëzve që kanë besuar te unë, ashtu siç kam dhe fatin ta kem ndjer dyshimin e njerëzve që nuk kanë besuar te unë dhe më kanë dhënë një mundësi t'i shpjegohen. Kështu që i falenderoj të gjithë pamas, sepse më kanë treguar se ja vlen gjithmonë të presësh për atë ditë kur vjen drejtësia. A ka njerëz të rëndësishëm politikës që nuk të besuan? Nuk ka interes fare për mua kjo histori. Për mua ka rëndësi drejtësia. Për mua ka rëndësi që
kësaj maratone të shkojmë më në fund drejt finishit. Dhe besoj që ja vlen e gjitha. Koncesionet e pakërkuara do të marrin fund më një korrik. Ligjëria e mori miratimin në kuvend, por opozita kërkon që koncesionet e tilla të ndalen menjëherë. Ndryshimi i ligjit për koncesionet, i cili ndalon nga një korriku dhënien e kontratave të partneritetit publik-privat në infrastrukturë me propozim të pakërkuar, kaloi hapin e parë duke u votuar nga mazhoranca në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese. Projekt ligjin e mbrojti zëvendës ministre e Financave Albana Shkurta. Është momenti i zhvillimit të këtyre projekteve nga vetë sektori publik, duke kufizuar kështu mundësinë e propozimeve të pakërkuara vetëm në disa sektor strategjik. Opozita kërkoi me forcë që ligji të hyjë në fuqi menjëherë dhe që ndalimi i kontratave të përfshijë të gjithë sektorët. Këto ndryshime të propozuara janë thjesht një shfaqje për të dukur qoja ju po bëni diçka kundër, se tani ka marrë vesh gjithë që këta janë thjesht një instrument për të vjedhur. Për Florian Mimën, dëmi tashmë është bërë 2.2 deri në 2.5 herë më shtrenjtë. Është kosto totale, përfshi interesat e kredive që do të merren nga privati, por që do paguhen nga buxheti i shtetit. Që në fillim kur qeveria nisi dhënien e ndërtimit të disa akseve rrugore me oferta të pakërkuara nga kompani private, debatet kanë qenë të forta. Edhe FMN ka kërkuar një kontroll më të rreptë të këtyre procedurave. Nisma ligjore synon të jap fund një prej mekanizmave më të përfolur përmes të cilit qeveria koncesionoi projekte rrugore me vlerë qindra milionë euro. Ka një temë që pozita dhe opozita në kuvend sot janë totalisht në një mendje. Ajo është hyrja e Maqedonisë së Veriut në NATO. Protokolli i të cilit nga kuvendi i Shqipërisë do të miratohet me unanimitet. Ditën e votimit në kuvend do të jetë dhe kreu i Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi. Mazhoranca dhe opozita bashkuan votat në Komisionin e Ligjeve për të ratifikuar protokollin e anëtarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO. E parathirrje për vot unanime erdhi nga opozita përmes kreut të republikanëve. E quaj një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm që Shqipëria të jetë ndërvendet e para të ratifikimit të këtij protokolli dhe njëkohësisht do të ketë një votim unanim. Mazhoranca nënvizoi rolin e Tiranës në kompaktësimin e faktorit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Në këtë kontekst, për reagimin më i mençur i të gjithëve, do të ishte një vot unanime, pa paralajmëtime dhe pa këndvështrime partijake. Edhe demokratët ishin dakord duke thënë se mbështesin në anëtarësimin e Shkupit në Aleancën e Atlantikut, por i vetmi përfaqësuesi i Selis Blu në komision u largua pa marrë pjesë në votim. Shqiptarët po protestojnë kundër kësaj qeverie, pikërisht që Shqipëria, antare tashmë e NATO-s për 10 vitesh, të mos ta bëjë veten që ta nxjerrin nga dritarja nga NATO. Kështu që së bashku me kolegët e mi, jemi detyruar ta lëmë këtë mbledhje, të shkojë të bashkohemi me popullin. Komisioni miratoi me unanimitet protokollin që pritet të marrë aprovimin final të njëjtën në seancë plenare, duke bërë Shqipërinë ndër të parat vende që hapin dritën e gjelbër për Shkupin. Top Channel mësoi se në këtë seancë do të jetë prezent dhe kreu i Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi, që do t'i drejtohet sallës me një fjalë përshëndetëse. Për vendimin e gjykatës që uli dënimin e Dritan Dajtit nga burgimi përjetshëm në 25 vite, reagoi sot edhe presidenti i Republikës. Ai tha se prokuroria duhet të hetojë. Mbështes fuqimisht reagimin edhe thirrjen e ambasadorit Bashkimit Evropian, zotit Soreka, që KLG dhe prokuroria e përgjithshme të vijnë në lëvizje për të vlerësuar dhe për të verifikuar dhe hetuar çështjen fjalë. Ministria e Drejtësisë kërkoi shkarkimin e gjyqtarëve të Dritan Dajtit. Pas verifikimit paraprak të kësaj çështje, si Ministri i Drejtësisë kam vlerësuar se ka vend për fillimin e hetimit disiplinor për shkelje të rënda profesionale që diskreditojnë pozitën dhe figurën e gjyqtarit gjatë ushtrimit të detyrës nga ana e gjyqtarëve Skënder Damini dhe Petrita Liu të gjykatës së apelit Vlorë, si dhe Alex Nikoli i gjykatës së apelit Shkodër. Për këtë arsye, sot jam drejtuar Këshillit Lart Gjyqësor dhe Inspektoratit me kërkesë zyrtare për fillimin e hetimit disiplinor dhe marrjen e vendimit të shkarkimit nga detyra ndaj gjyqtarëve të sipërpërmendur, si dhe kryerjen e një hetimi të thelluar administrativ për këtë dosje. Reagimi i qeverisë
ndaj kësaj vendimarrje të paprecedent nuk ndalet as këtu dhe as me kaq. Ndërkohë, para kryeministrisë protestuan ish policët, të cilët e cilësojnë absurd vendimin që u dha për personin që akuzohet se vrau 4 oficerë policie. Këto janë dhe pamjet nga tobimi para kryeministrisë, ku organizatat e punonjësve të policisë protestojnë. Në operacionin e kapjes së Dritan Dajtit, i cili jetonte në Arati, pasi kishte një tjetër dënim për vrasje, humbën jetën 4 punonjës policie. Gjykata e shkallës së parë, pas një historie të gjatë gjyqesh mbi 10 vjet, dha vendim me burgim të përjetshëm, por gjykata e apelit me një grup gjykues ende të pakaluar në vetting e uli dënimin në 25 vite. Një efektiv i forcave të rendit në Guremir të Malësisë së Madhe në Shkodër u arrestua për ngacmimin seksual të një 15 vjeçareje. Pas denoncimit në portale dhe shfaqjes së pamjeve ku inspektori policisë bën veprime të turpshme, Berhan Bajrakurti përfundoi në pranga. Janë pikërisht këto pamje që i gjeti në telefonin e së bijës, ato që e shtyn nënën e 15 vjeçares të bënte edhe denoncimin publik. Nëna e saj është shprehur për portalin News Bomb se Bajrakurti i kishte kërcënuar në komisariatin e Koplikut, ku shkuan për ta denoncuar, ndaj ajo u detyrua ta bënte publik rastin. Më pas, nëna thotë se ka shkuar të takojë drejtorin e policisë në Shkodër, por nuk ja ka dalë dhe atje i kanë thënë jo zyrtarisht se s'duhet të merret me malsorët, se ata janë të paprekshëm. Sipas nënës, inspektori i Gruemirës, një burr i martuar dhe me fëmijë, e prëndishte vajzën e saj duke e ftuar të hipte në makinë, si dhe i dërgonte video me veprime të turpshme. Top Channel u interesua për këtë rast dhe në drejtorinë e policisë Shkodër dhe komisariatin e Koplikut deklarojnë se nuk është regjistruar asnjë denoncim. Një 80 vjeçare i shpëtoi zjarrit që i shkatroi banesën e saj në qytetin e Durrësit. E moshuara ishte vetëm në apartamentin e katit të 4 të lagjes numër 1, kur ra zjarri rreth orës 8:45 minuta të mëngjesit. E moshuara është nxjerrë në kohë nga banesa dhe ndodhet në spitalin e qytetit nën kujdesin e mjekëve. Ndjekim Vali Qyrfyçin. Një zjarri fuqishëm ka rënë mëngjesin e sotëm në katin e 4 të këtij pallati të vjetër në lagjen numër 1 të qytetit të Durrësit. Menjëherë, në vendngjarje kanë mbërritur zjarrfikset dhe punonjësit e policisë, të cilët po përpiqen të shuajnë zjarrin dhe të ndalojnë përhapjen në katet e tjera të këtij pallati. Aq më tepër, duke ditur që në katin e 4 të kësaj banese jetonte një gruaj vjetër 80 vjeçare, për të cilën me ndërhyrjen e shpejtë po bëhej mundur evakuimi i kësaj gruaje 80 vjeçare dhe njerëzve të tjerë që banonin këtë pallat. Është ngrit edhe grupi timor nga drejtoria e policisë që po punon për zbardhjen e ngjarjet. A dihen shkaqet para? Jo, për momentin nuk mund të flitet sepse zjarri akoma është në fikë sipër, ka temperaturë të larta dhe bën të pamundur për ndërhyrjen e grupit timor për të zbardhur ngjarjen. Ndërkohë, fëmijë të tjerë në pallat thonë se gruaja jetonte e vetmuar dhe kishte nevojë për shërbime. Shpesh, ajo ndiste dhe zjarr brenda banesës së saj për të mbrojtur nga temperaturat e ulta të këtij dimri. Një zjarr masiv rrethoi zonën e Pashalimanit në Orikum. Bimësia e dendur e zonës u ndes dhe erat e bën të vështirë ndërhyrjen, ndërsa në zonë ka disa banesa dhe lokale. Zjarrfiksit ka ndërhyrë në kohë, ndërsa zjarri ishte i qëllimshëm nga blegtorët që hapin kullotat e reja me zjarr. Pranë vatrës së flakëve ishte Mikel Marsi. Një zjarr i përmasave të mëdha ka rënë sot paradite në qytetin e Orikumit. Erat e fuqishme kanë favorizuar këtë zjarr, ndërkohë që punonjësit e zjarrfikset janë duke punuar për fikjen e këtij zjarri, ndërkohë që disa banesa dhe lokale janë aktualisht në rrezikun e këtij zjarri. Punonjësit e zjarrfikseve kanë punuar për 2 orë për t'i vënë flakët në kontroll. Zjarri u fik pak para mesditës. Hetimet kanë nisur për shkaqjet e zjarrit, i cili i përhapur me shpejtësi prej erës së fortë rrezikoi seriozisht shtëpi dhe banesa në Orikum. Por megjithatë, banorët e zonës thonë se nuk presin rezultatet e hetimit për të zbuluar se kush i vuri flakën shkurreve pranë bazës së Pashalimanit. Sipas tyre, blegtorët e zonës i vënë shpesh flakën shkurreve për kullota të reja, dhe një i tillë këtë të hënë doli jashtë kontrollit duke u zhndruar në rrezik për të gjithë.
Jeta e banorëve të fshatit Zharës në Fier nuk është e lehtë. Mes mbetjeve të naftës dhe puseve që kanë shkatruar mjedisin, ata tregojnë pasojat e rënda që ka lënë pas industria e naftës, ndërkohë kompania përgjegjëse Alpetrol premton pastrim. Ky është një prej 6 puseve aktiv të sektorit të 6 të kompanisë Alpetrol, të cilat fajsohen nga banorët e Zharzës si ndocit kryesor të mjedisit. Në të njëjtën situatë ndodhen edhe puset e fondit të ndaluar. Kjo nuk është e parë që ne e diskutojmë dhe e ngrem këtë problem. Kjo është ngritur gjithmonë dhe nuk është asnjë zgjidhje nuk ka. Për këtë toka bujqësore, po edhe tek njerëzit. Ndotja në ajër është shumë e keqe me. Shqetësim të cilin e kemi ngritur disa herë, kemi marrë takimin me përfaqësues të kompanisë dhe nuk shikojmë asnjë lloj reagimi nga natyre. Ndaj bëjmë thirrje kompanisë për të dilsatën herë të vërë dorë në këtë masakër që nga ka shkaktuar këtu. Në sektorin e 6 që përfshin fshatrat Zharës dhe Kuqar, kompania Alpetrol ka në pronësi 182 puse nafte. Nga këta 167 janë puse të fondit të ndaluar, ndërsa 15 janë puse aktive në prodhim. Interesimi të Top Channel për gjendjen alarmante në sektorin e 6, drejtuesit e kompanisë Alpetrol ju përgjigjen se gjatë këtij viti do të kryen investime të mëdha, si rehabilitimi i shesheve dhe gjendjes mjedisore të 5 puseve të naftës. Do të investohen 3.5 milion lek. Ndërsa në total për pastrimin e kanaleve kullues të zonës naftëmbajtse, largimin e mbetjeve dhe rikonstruksionin e gropës ekologjike në Zharës, Alpetrol thotë se do të investojë 42 milion e 927.000 lek për përmirësimin e situatës mjedisore. Fermerët e Gjirokastrës që nuk e kishin aktin e marrjes në pronësi nuk mundën t'i regjistrojnë tokat dhe tani do duhet t'i drejtohen gjykatës. Rreth 10.000 hektar në Gjirokastër i ngelen shtetit, pasi afati skadoi më 31 dhjetor. Fajin, sipas zyrës së regjistrimit të pasurive në këtë qytet, e kanë njësitë administrative. Asnjë fermer që nuk dispononte certifikata pronësie mbi tokën nuk ka aplikuar pranë hipotekës në Gjirokastër për të përfituar aktin e marrjes në pronësi për tokën e përfituar me ligjin 7501. Sipas kryeregjistruesit Florian Taçi, procesi i informimit për pajisjen me aktin e pronësisë së tokës, që skadoi me 31 dhjetor, la në pronësi të shtetit rreth 10.000 hektar tokë bujqësore të pandarë në Gjirokastër, sepse kërkesat ishin minimale. Për shkak të mungesës së informacionit kundrejt qytetarëve, për shkak edhe mos organizimit siç duhet, do thoja, të strukturave të njësive vendore, është për të ardhur keq që në vitin 2018 në zyrën e regjistrimit nuk është paraqitur asnjë AMTP e re. Megjithatë, ngelet në fokusin e ligjit të ri për kadastrën, përcaktimi i kritereve të reja në mënyrën se si do përpilohet AMTP e re për tokat bujqësore. Në analizën e saj vjetore, hipoteka pranoi se jo vetëm toka, por shumë prona dhe asete të tjera janë ende jashtë qarkullimit ekonomik për shkak të problemeve me titujt e pronësisë. Shumë raste lidhen me banesat historike të qytetit, për cilat një pjesë e dokumentacionit është djegur bashkë me arkivën gjatë vitit 1997. Përfaqësuesit e sistemit bankar folën për vështirësi që ky sistem has për të përdorur si kolateral prona me paqartësi të titujve të pronësisë. Noterët në Gjirokastër thanë se ligji lë vend për interpretime kontradiktore në disa raste. Hipoteka në Gjirokastër ka trajtuar gjatë 2018-s numrin më të madh të aplikimeve të viteve të fundit. Sot mbushen 99 vite që kur Tirana në Kongresin e Lushnjës u shpall kryeqyteti i Shqipërisë. Në këtë ditë përveç ceremonisë, kryebashkiaku Velia i foli edhe për projektet infrastrukturore dhe kishte një mesazh për ata që i quajti deputet me pushtet dhe milioner. Kanë kaluar plot 99 vjet që kur Tirana u deklarua kryeqyteti i Shqipërisë në 11 janar të vitit 1920 në Kongresin e Lushnjës, i cili njihet si Kongresi i Shpëtimit, por edhe i zhvillimit të shtetit shqiptar. Ky 99 vjetor nuk ka kaluar pa ceremoni në sallën e Këshillit Bashkiak, ku kryetari Veliaj ka përmendur transformimin e kryeqytetit të shqiptarëve. Tirana është sot kryeqyteti i denj, modern, metropolitan i Shqipërisë, pavarësisht se ende nuk është perfekt. Realisht jemi në vitin e 99 të jetës së këtij kryeqyteti, që është krejt i patjetërsueshëm dhe i pazvendësueshëm nga asnjë qytet tjetër i trojeve shqiptare. Tirana po mbush shekullin e vet, sa ka filluar vitin e fundit të 100 vjetorit parë. Dhe në këtë 100 vjetor kronologjia historike, lëvizja e korave dhe ngjarjeve kanë qenë të shumta, por ka mbetur e palëkundur simbolika qëndërzuese dhe semantika përfaqësuese e Tiranës për të gjithë shqiptarët. Përveç ndryshimeve që ka pësuar Tirana, Eriun Veliaj lajmëroi edhe ndërtimin e 2 terminaleve multimodale të transportit, atë të autobusëve tek thesa e Kamzës dhe një tjetër në Fark tek rreth rrotullimi i Lundrës.
Përveç një sipërfaqe trualli prej 85.000 m2 që qeveria ka kaluar në pronësi të bashkisë, do të shpronsohen edhe prona private. Ndonse dikush ka shfaqur interes për të ndërtuar një qendër tregtare, kryetari i bashkisë i jep përgjigje të prerë. Nuk më intereson fare sa deputeti pushtetshëm apo milioner i madh mund të jesh. Interesi publik është mbi interesin privat. Dhe në zonën e kthesës së Kamcës, pavarësisht çudirave, poshtërsive dhe falsifikimeve që janë bërë me tokat, do të jetë terminali i autobusëve të Tiranës dhe stacioni i trenit të qytetit të Tiranës. Dua t'i garantoj edhe deputetët, edhe milionerët. Kush ka letra prona, sigurisht do të shpronsohet sipas ligjeve që ka Republika e Shqipërisë. Velia ju shpreh se sot Tirana ka rëndësi të madhe edhe në aspektin ekonomik, pasi gjeneron 50% të prodhimit të brendshëm bruto. Çmimet e frutaperimeve në Tiranë janë të larta për shkak të situatës monopol që është krijuar në tregun e shumicës. Kjo është vërtetuar edhe nga autoriteti i konkurrencës që e gjobiti kompaninë menaxhuese të tregut, por i njëjti i gjykatës që trajtoi këtë çështje dha dy vendime të kundërta. Përpasoj monopoli dhe çmimet e larta vijojnë. Ndërmarrja EKMA Albania SHPK prej 5 vitesh drejton tregun e vetëm agro-ushqimor të Tiranës. Sipas një hetimi të thelluar të autoritetit të konkurrencës, kjo ndërmarrje ka abuzuar me tregtarët. Abuzimet shihen tek çmimi i qeras, i cili është shumë herë më i lartë se ç'është përcaktuar në atë zonë. Çmimi i energjisë elektrike sipas OSHE-s është 13.2 lekë kilovati, ndërsa tregtarët e paguajnë kilovatin 20.2 lekë. Për këtë arsye, autoriteti i konkurrencës në nëntor të 2018-s vendosi gjobën prej 43 milion lekë të reja, ndër të tjera. Detyron ndërmarrjen EKMA Albania SHPK të aplikojë çmime të arsyeshme për ambientet që jep me qera. Përballë një situate të tillë, ndërmarrja EKMA Albania i drejtohet gjykatës administrative të shkallës së parë Tiranë, ku kërkon shfrytëzimin e vendimit të autoritetit të konkurrencës. Gjyqtari Avni Sedi me 27 dhjetor të 2018-s vendosi rrëzimin e kërkesës të shoqërisë EKMA Albania, madje në arsyetimin e tij citon se vendimi i autoritetit të konkurrencës përbën titull ekzekutiv. Gjyqtari Avni Sedi nxjerr një vendim të dytë i cili kundërshton vendimin e tij të parë. Ai vendos pezullimin e vendimit të autoritetit të konkurrencës. Dëmi që do t'i vinte shoqërisë EKMA Albania nga ekzekutimi i aktit administrativ është i rëndë dhe i pakthyeshëm. 43 milion lekë të reja çmohen si një shumë e madhe për funksionin normal të një shoqërie në aktivitetin e saj tregtar. Kështu deri në përfundim të shqyrtimit të themelit të padis, EKMA Albania do vazhdojë të abuzojë me tregtarët, të cilët kanë marrë me qira ambiente për arsye tregtimi në tregun e vetëm agro-ushqimor të Tiranës. Nga Berati vjen tani historia optimiste e një këpucari. 72 vjeçaria Dush Civeja thot se ende merr kënaqësi nga puna e tij dhe se nuk e ushtron më këtë zanat për para, por për kënaqësinë që i fal puna e tij kur lumturon të tjerët. Me usta Dushin bisedoi Mimoza Sinanaj. Në Berat të gjithë e njohin si usta Dushi. Unë kam filluar në 62. Sa vjeç kishë afërsisht? Unë afërsisht atëre kam qenë 15 vjeç. Shok punëtor, mos u largo nga vendi punës pa kryer detyrën e ditës. Dush Civeja nuk është penduar kurrë që zgjodhi këtë profesion. Punon ende pa u lodhur. Ky zanat është duke e vdekur. E ka mundjalin. Këpucara ka mundjalin. Po sikur të më kishin dëgjuar djemët, të gjithë fëmijët unë i doja në këpucar. Është i bukur që sa. Kënaq klienti. S'ka gjë më të kënaqur. Punën e tij nuk do ta ndërronte, siç thot, as me dëgjonit kryetar bashkie. Ajo çfarë bën e emocionon ende edhe sot, në moshën 72 vjeçare. Thonë tash i këtu, do vemi tek usta Dushi që na merr pak, ose s'na merr fare, na kërkon një buskeqje dhe i faleminderit. Pa buskeqje unë nuk kënaqem te. Edhe te buskeqja kënaqem me njeriu. Nuk është vetëm interesi, unë i rrita fëmijët tash. Duket se puna e administratës amerikane do të pezullohet përsëri. Kanë dështuar bisedimet mes demokratëve dhe republikanëve, të cilat nisën kur puna rifilloi pas një ndërprerje prej 35 ditësh.
Bisedimet mes republikanëve dhe demokratëve në Kongres që synojnë të evitojnë një tjetër mbyllje të qeverisë amerikane kanë dështuar pas një marrëveshje. Negociatorët shpresonin të arrinin një marrëveshje deri të hënën për të dhënë më pas Kongresit kohë që të miratojë legjislacionin deri të premten, kur edhe marrëveshja e muajit kaluar për financimin federal përfundon. Bllokimi ka në qendër kërkesën e demokratëve për të kufizuar arrestimin e emigrantëve të palikshëm që janë aktualisht në SBA. Demokratët duan që zyrtarët e emigracionit dhe doganave të përqendrohen në arrestimin e emigrantëve me të dhëna kriminale, në vend që të ndalojnë të gjithë ata që qëndrojnë në SBA përtej vizave të tyre. 17 negociatorët nga Senati dhe Dhoma e Përfaqësuesve kanë shqyrtuar edhe mundësinë e 1.3 deri në 2 miliard dollar financime për murin në kufirin me Meksikën të kërkuar nga Trump, por kjo shifër ka qenë larg 5.7 miliard dollarëve të kërkuara prej presidentit. Mbyllja e mëparshme e qeverisë zgjati për 35 ditë dhe ishte më e gjata në historinë amerikane. Qindra e mijëra punonjës qëndruan në shtëpi apo punuan pa pagë. Kostoja për ekonominë amerikane llogaritet të ketë shkuar në rreth 11 miliard dollar. Një raport jep alarm Numri i insekteve në botë po reduktohet madje me ritme shfarosjeje, ka kërcënon një kolaps katastrofik të ekosistemeve të natyrës. Sipas një raporti më të fundit, më shumë se 40% e specieve të insekteve kanë shënuar rënje domethënëse dhe 1/3 janë të rrezikuara. Shkalla e zhdukjes është 8 herë më e shpejtë se ajo e gjitarëve, zogjve apo zvaranikëve. Masa totale e insekteve po bie me 2.5% në vit, sipas të dhënave që sugjerojnë kështu se ato mund të zhduken brenda një shekulli. Planeti është në fillim të shfarosjes së 6 masive në historinë e tij, me humbje të raportuara tashmë tek kafshët më të mëdha, që janë edhe më të lehta për të studiuar, por insektet janë deri më tani qenjet më të ndryshme dhe më të shumta në numër, duke ja kaluar madje njerëzimit me 17 herë. Ato janë të domosdoshme për funksionimin e duhur të gjithë ekosistemeve, thonë kërkuesit, shërbejnë si ushqim për krijesat e tjera, si polenizues dhe riciklues të lëndëve ushqyese. Kolapset të popullatës së insekteve janë raportuar së fundmi në Gjermani dhe Porto Rico, por studimi i fundit tregon se kriza është globale. Ndërkohë në Rusia, rinjt polar kanë pushtuar një qytet mes akujve. Një arqipelag i largët rus ka shpallur gjendjen e emergjencës të shtunën pas një pushtimi nga 10 arinj polar. Zyrtarët lokal thonë se 52 arinj polar ishin dalluar mes dhjetorit dhe shkurtit përreth Belushja Guba, një zonë në arqipelagun Novaja Zemlja në Oqeanin Arktik. Disa nga kafshët kanë sulmuar njerëz dhe kanë hyrë në godina banimi. Banorët, shkollat dhe kopshtet kanë bërë shumë ankesa në të cilat kërkojnë garantimin e sigurisë në këtë rajon, tha administrata lokale në një deklaratë. Njerëzit janë të trembur, ata kanë frikë të dalin nga shtëpitë dhe rutina e përditshme është thyer. Prindrit kanë frikë të dërgojnë fëmijët në shkolla apo kopshte, vijon deklarata. Rinjt sipas mediave ruse duken të patrembur nga qend, rrethimet përreth shkollave apo mjetet e patrullimit. Sipas vlerësimeve, popullata globale e rinjve polar është rreth 26.000. Kafshët janë listuar si të kërcënuara nga shërbimi amerikan i deteve dhe jetës së egër në 2008, në mesin e shqetësimeve se ndryshimet klimatike po ndryshojnë dhe reduktojnë habitatet e tyre. Edhe pse sulmet ndaj njerëzve janë të rralla, ato pritet të rriten më shumë, ndërsa më shumë akullnaja shkrin dhe kafshët kalojnë më shumë kohë në tokë.